Fakulteti Ekonomik në Universitetin e Shkodrës Luiq Gurakuqi ka zgjedhur një formë tërheqëse për zhvilluar një aktivitet mbi arritjet në kuadër të 25 vjetorit themelimit. Pedagogu Rudin Beka tregon arsyet pse u zgjodh kjo formë, jo vetëm për të treguar rrugtimin 25 vjeçar, por edhe për të informuar qytetarët aq më tepër të rinj. Ideja ishte që në kuadër të 25 vjetorit të ekspozonim produktet dhe arritjet e Fakultetit Ekonomik në një formë kreative, dhe në formë tradicionale, dhe sot kemi promovuar disa nga aspektet dhe arritjet e studentave 25 vite, si kursat të stafit akademik, në një form ekspozimit që do tjetë e paraqitur në 3 dit, si gjatë ditë si në dark, dhe do të ketë edhe nërqimin që iftoj edhe banor për marë për me pa dhe për me kuptu dhe arritja, po pse duhet për me fëmijët e tyne, si kursat studentat, pse duhet për me njek, në punu ma shumë për me kanë pjesë e Fakultetit Ekonomik. Kjo formë kreative e menduar ka një efekt e kalimtarë dhe studentët, shprejt pedagogu Bega. Këto ka në efekt ma shumë menzit alën kreative të studentët që duhet për me kryu, duhet për me punu dhe duhet për me tërhek në mandjen e audiencës, jo vetëm në format tradicionale, po dhe në format kreative. Pra nga s'kanë pak anën artistike, nështë të thosha unë, të kanë një student. Edhe në Fakultetin Ekonomik fillimisht ishte problem numri i studentëve, por gjatë fazave të tjera të regjistrimit, ky numër u shtua ndjeshëm. Ky është problem i studentëve, është vërtet kjo, por kjo është shumë më gjatë, nuk ka thjesht në aspektin e fakultetit. Pozitivo ka qenë që këtë vit në fillimisht nuk ishin numri i duhur studentë, por me kalimin e javëve pra, numri arritet, pra këto numri studentëve u rrit dhe besoj se jemi në një numër të konsiderueshëm dhe të mjaftueshëm për me pas arritje. Ky javë do të ketë edhe aktivitete të tjera që zhvillohen në kuadër të 25 vjetorit të themelimit të Fakultetit Ekonomik në Universitetin e Shkodrës Luiq Gurakuqi.